Paga minimale në vend duhet të përcaktohet dhe të rregullohet me marrëveshje të qëndrueshme. Për këtë nuk duhet vetëm të bisedohet dhe të ndodh sikur herave të kaluara që një marrëveshje tillë të mos implementohet. Kështu vlerëson njohës të ekonomisë në vend. Sipas tyre, kurzimi i fondit monetar ndërkombëtar që pa rritje ekonomike nuk mund të ketë rritje të pagave, më shumë i përket sektorit publik sesa atij privat. Këshilli ekonomik social nuk duhet të lejoj që kjo çështje të zgjidhet mbas disponimit ad hoc, por të jetë e rregulluar në mënyrë afatgjate, në mënyrë qëndrueshme, por edhe në mënyrë të detyrueshme, në mënyrë që ajo të jetë dokument apo qëndrim detyrimisht implementueshëm prej punëtorëve, qoftë sektorin privat apo sektorin publik. Si pas ti, do të ishte mirë që paga minimale në vend të përcaktohet me mesatarën e pagës në nivel vendi dhe kjo të korrigjohet çdo vit e jo të mirën vendime çdo ditë dhe të mos aplikohen. Ndërsa kryetari bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës, Haxhi Arifi, ka deklaruar se për pagën minimale çdo vit diskutohet në Këshillin Ekonomik Social. Mirë po, Arifi thot se edhe pse kanë pasur takim me qeverinë, ende nuk janë dakorduar se sa do të jetë paga minimale, por se kanë kërkuar që kjo të bëhet me përqindje të pagës mesatare të vitit të kaluar. Dhe Uda Ekonomike si punëdhënës dhe AKB-ja janë pajtuar që të jetë 60% e pagës mesatare të vitit 2015, paga minimale. Ne si bashkimi sindikatave e kemi kërku 70% pagës mesatare. Ne nuk e dim saksisht, sepse nuk kemi statistika, as statistika të halo, po këte do të kërkojmë kur bëhet një diçka që të nëzirët finalizohet për mes Ministrisë Finansave, do të nëzirëm një pag mesatare për vitin 2015. Tribuna Channel ka kërkuar përgjigje edhe nga Ministria e Financave se sa janë mundësit bugjetore që të përmbushet kërkesa e punëdhënësit dhe punëmarësit, mirë po për një javë nuk ka marrë përgjigje. Procedurën në Kovend dhe prej tyre 17 janë të proceduar nga Ministri.